Bebi Perry vitit 2021 në maternitetin e Durrësit është një djalë me emrin Denis, I cili ka ardhur në jetë orët e para të këtij viti të ri. Mjekja Melinda Agolli tregon për Adrianette se foshnja ka lindur e shëndetshme dhe së bashku me nënën gëzojnë shëndet të plot, duke shpresuar që do të sjellë mbarësi për të gjithë. Në fillim dua që t'ju uroj një vit sa më të mbar, duke lënë pas atë që iku. Dhe kemi një gjë pozitive që fëmia ka lindur mirë, ka lindur me një linje normale, ka qenë I peshës 3.300 dhe ka lindur në orën 4.20 të mëngjesit. Është I seksit mashkull, urojmë që të na sjellë mbarësi edhe të jetë I mbarë për familjen e tij edhe për shoqërinë. Denisi është fëmija I dytë I familjes Meneria dhe nëna e tij nuk e fshi gëzimin për ardhjen e djalit në jetë, duke I uruar njëkohësisht të gjithë shqiptarëve që të jetë një vit I mbarë. Një vit mbarë gjithë dhe lumturi në familje.